Hello Matrix anhengë, vigjeres oish. Përshëndetje të dashur ndjekës të Matrix. Uroj që t'jeni duke kaluar sa më mirë. Sot do të marrim një mësim të ri dhe kemi shumë shprehje të reja që si kemi mësuar më përpara. Pavarësisht nëse jeni duke vizituar Oktoberfest në Munich, në jug të Gjermanisë, ose duke eksploruar Berlinin kozmopolite të zhurmshëm, është gjithmonë e dobishme që të keni gati disa fraza komunikimi për të pasuruar aventurat tuaja. A jeni gati? Ja, le të shkojmë te ushtrimi i parë për sot. Këtu kemi lexo dhe dëgjo fjalën në audio e dëgjojmë. Ja. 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 Ja, do të thot po në gjermanisht. Ja. Ja, po. Zgjidh fjalën gjermane për po. Pra si e shkruajmë ne fjalën ja në gjermanisht? Në mësimet e kaluara ne thamë që fjalën në gjermanisht ne i shkruajmë dhe i lexojmë ashtu siç i shkruajmë. Pra, fjala po që bën ja në gjermanisht shkruhet po njësoj. Kemi tre alternativa. Ja, ja dhe e treta je. Cila është e sakta? Alternativa e dytë është e saktë. Bukur. Kemi një fjalë të re. Lexoje dhe dëgjoje. Nein. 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 Do të thotë jo në gjuhën gjermane. Pra, nein shkruhet me diftongun e i dhe lexohet ai nein, që do të thotë jo në gjermanisht. Ushtrimi i radhës na kërkon që të zgjedhim fjalët me të cilat mund të refuzojmë me edukat një ofertë. Por së pari do të dëgjojmë audion. Pasi të dëgjojmë audion, kemi dy alternativa. Do të përzgjedhim se cila nga ato shkruhet gramatikisht sakt me fjalën në audio. Nein, danke. Nein, danke, jo, faleminderit. Nein, danke. Nein, danke, jo, faleminderit. Pra, si shkruhet nein, danke? Kemi alternativën e parë, nin, danke, diftongu ie, e cila lexohet ie zjatur, e ne mësuam në herën e kaluar, dhe nein, danke, me diftongun e i, që lexohet ai. Pra, si thuhet nein, danke? Shkruhet me diftongun e i dhe lexohet nein, danke. Alternativa e dytë është e sakta. Lexo dhe dëgjo fjalën në audio. Bitte. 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 Bitte do të thotë të lutem. Ne kemi mësuar që gjermanët e vlerësojnë shumë të folurën me mirësjellje dhe fëmijëve të tyre u kërkojnë që të vegjël që të përdorin sa më shpesh fjalët magjike si për shembull bitte, të lutem. Fjala bitte ka disa funksione. Do t'i mësojmë se cilat janë funksionet e saj. Bitte mund të thotë të lutem, atje ku shkon dhe je i mirëpritur. Kështu që shpesh do të dëgjoni në biseda si kjo. Kemi vizitorin, ein bie bitte, një birr të lutem. Dhe kamarierja sjell birr dhe përgjigjet bitte, ja ku e keni. Vizitori e falenderon me danke dhe kamarierja bitte, ju mirëpresim. Pra, mund ta përdorim në këtë lloj formash fjalën bitte, të lutem. Lidh fjalët me të kundërtat e tyre. Fjala ja do të thotë po. Bitte do të thotë të lutem. Ndërsa nein do të thotë jo, danke do të thotë faleminderit. Cila është e kundërta e fjalës ja, po? E kundërta është nein, jo.
ndërsa bitet të lutem me faleminderit. E sakt. Ushtrimi i radhës na kërkon që të zgjedhim fjalët me të cilët mund të pranojmë me mirësjellje një ofertë. Pra, pak më parë mësuam se për ta refuzuar një ofertë, ne themi nein danke, jo faleminderit për ofertën. Për ta pranuar atë, duhet të përdorim të kundërtat e tyre. Pra, e kundërta e nein danke është ja, bitte, po faleminderit. Dhe me këtë shprehje ne pranojmë një ofertë që na është bërë. Lexo dhe dëgjo frazën. Wie bitte? Wie bitte? Wie bitte? Wie bitte, si ju lutem? Ne përdorim këtë frazë në momentet kur flasim me dikë tjetër dhe nuk e kuptuam se çfarë është duke na thënë. Ose nuk e dëgjuam, ne e kërkojmë mirësjellje që ta përsërisë atë që tha. Si that ju lutem? Si ju lutem? Wie bitte? Wie bitte? Pra ky është përdorimi, kuptimi i kësaj fraze. Wie bitte? Si ju lutem? Dhe këtu në këtë ushtrim e kemi për të kërkuar dikujt të përsërisë atë që sa po tha, mund të themi. Do dëgjojmë audion dhe më pas do të përzjedhim atë të cilën ne e dëgjuam. Wie bitte? Wie bitte? Wie bitte? Si ju lutem? Kemi tre alternativa. Kemi ja bitte, wie geht's, wie bitte, që do të thot e para, po ju lutem, si po ja kaloni, dhe e treta, si ju lutem. Ne e përdorim wie bitte për t'i kërkuar dikujt për mirësjellje të përsëris atë që sa po tha. Pra, wie bitte, si that ju lutem. Lexo dhe dëgjo fjallën në audio. Entschuldigung. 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 Entschuldigung do të thot më falni. Të gjojeni dhe përsëriteni përsëri. Entschuldigung. Entschuldigung është një fjalë gjatë me të cilën duhet ta praktikoni të folurën. Më falni. Ne e përdorim këtë frazë për të kërkuar falje ose për të marrë leje me mirësjellje. Entschuldigung sa fjale gjatë. Kjo fjalë përbëhet nga ent, un, si për të shbërë diçka, schulding, fajtor, dhe un në g është mbaresa që në gjermanisht vendoset në fund për emrat. Pra, kur kërkojmë falje në gjuhën gjermane, i kërkojmë personit tjetër të na shfaqësoj. Në këto ushtrim, do të zgjedhim se cila nga fjalët e mëposhme do të thotë më fal. Kemi tre alternativa. E para është wie bitte, të cilën ne mësuam që do të thotë si ju lutem, Entschuldigung, dhe auf Wiedersehen. Në qoftë se e mbani mend dhe keni përsëritur mirë mësimet e kaluara, ja dini kuptimin e dy fjalëve wie bitte, si ju lutem, dhe auf Wiedersehen, miru pafshim, pra ngelet Entschuldigung. Më fal. Plotëso kutit poshme, shkronjat e sakta. Do dëgjojmë audion dhe më pas do të shkruajmë fjalën e gjatë Entschuldigung. Entschuldigung. Entschuldigung, më fal. Entschuldigung. Entschuldigung, më fal. Na kërkohet të shkruajmë tre shkronjat e para të kësaj fjale. E fillojmë me cilën nga ato? E,
N dhe T. Ent, Entschuldigung, më fal. Zgjidh dy fjalët që do të thotë si ju lutem. Pra, për të kërkuar me mirësjellje që një person të përsërisë atë që tha, në gjermanisht ne i themi wie geht's, wie bitte, apo hallo, Entschuldigung. Pra, si ju lutem, bën wie bitte, si dhe ju lutem, pyetja. Lexo dhe më pas dëgjo frazën e thënë në audio e dëgjoj. Kein problem. Kein problem. Kein problem. Kein problem. Përbëhet nga dy fjalë, kein, që do të thotë nuk ka, me diftongun ei, lexohet kein, dhe problem, nuk ka problem. Ky ushtrim ka të bëjë me diftongjet. Dëgjo dhe ploco fjalën. Në audio do të dëgjojmë se çfarë thuhet dhe më pas do të përzjedhim një nga dy alternativat e më poshme se si shkruhet gramatikisht ajo fjalë. E dëgjojmë. Kein problem. Kein problem. Kein problem. Kein problem. Si mësuam ne, si e shkruajmë diftongun ai, kemi kin në alternativën e parë dhe kain në alternativën e dytë. Diftongu i e zgjatur dhe ai. Ai, kain, është diftongu me të cilëm shkruajmë këtë frazë. Lidh frazën me përdorimin e saj. Kemi tre frazat në gjermanisht dhe më poshtë kemi tre kuptimet e saj në shqip, të cilat përkojnë me një nga ato. Entschuldigung, do të thotë më fal, ose kërkim leje. Pra, me cilën nga alternativat është, e lidhi me më fal. Kemi ja bitte, që do të thotë po të lutem. Ne e përdorim këtë frazë për të pranuar një ofertë që na është bërë. Pra e lidhe me alternativën e tretë, një pranim oferte. Dhe vi bitte, si ju lutem, si that ju lutem. Ne e pyesim dhe i kërkojmë dikujt me mirësjellje që të përsërisë atë që tha. Pyet për përsëritje. Dhe ja, këto janë të saktat. Ju lumt, gut gemacht. A jeni gati të zbatoni fjalët tuaja të reja në situata të jetës reale? Le të praktikojmë përsëri në aktivitetin tjetër. Por së pari, do të rishikojmë me njëherë shpejt se çfarë kemi mësuar sot. Ja bitte, po të lutem. Të shprehjen ne e përdorim për të pranuar një ofertë. Nein, danke. Jo, faleminderit. E përdorim për të refuzuar një ofertë. Për shembull, kur na kërkohet të bëjmë diçka ose të na japin diçka dhe ne e refuzojmë me mirësjellje. Nein, danke. Wie bitte? Si ju lutem? E përdorim kur jemi duke folur me dikë dhe nuk e dëgjuam mirë. Ne i kërkojmë me mirësjellje për ta përsëritur atë që tha. Entschuldigung, më vjen keq, ose më falni, ose i kërkojmë leje, entschuldigung. Kein problem, s'ka problem. Me të vërtet që morëm disa shprehje dhe frazat të reja sot, por disa nga ato ne i kemi marrë paraprakisht në mësimet e kaluara, le të bëjmë një përsëritje. Kemi fjalën danke, që do të thotë faleminderit. Bitte, të lutem, Entschuldigung, më falni, bis spete, shihemi më vonë, dhe bis gleich, ose bis bald, do të shihemi së shpejti.
Këtu kemi përfunduar me mësimin e sotëm. Uroj që t'ja keni kaluar mirë dhe të keni kuptuar sa më shumë. Do t'ju këshilloja që t'i përsërisni deri sa mos gaboni dhe t'i mbani dhe t'i fiksoni sa më mirë ato. Nga unë Fiorela Begaj do të ritakojmi në mësimin e radhës. Tschüss!